të dashur të leshikus të televizionit të shqiptarve të Amerikës për shëndetje. Filojme emisionin tonë me memon informative, por sot, memoja jonë do të meret nga pena e të mirë një orit faik konica shkruar 80 vjetë më parë, e vleshme, si kur t'i se shkruar edhe sot. Ndofta kombivin do të kish një faqet tjetër, faqet të ndryshme nga e sotmja, Po që populli do të ishte pak më serios dhe do të gërmonte punët pak më thellë e më më tepër gjykim. Mjerisht, ne shqiptarët jemi njerëz superficial, njerëz që shohim vetëm cipën dhe nuk çajm kokën të hyjmë në të thella. Mjafton afton për ne që të në thonë se kemi qëtësi, pas e vritë njërës dita ditës e në mes të ditës se bëhen vjedhje se grabitet malë e gjëtë toptanë, se rëmbehen gra e bëhen qindra turpet të tjera, aqë në bënë. Zyra e shtypit në një proklamat që, që qëtësia mbretëron kudo. Kjo është mi aftë të në qëtësoj dhe të në katan disë se me të vërtet populli gëzon qëtësin. Dhe me këtë ide, me trut tona, habitemi dhe shkumëzojmi, kur dhe gjojmë një tjatër të në thotë se vrasjet e vjedhjet, po të përojnë zulumi në Shqipëri, dhe themi, thotë ky shalatan, nuk ka sy të sho dhe trut gjykoj. Po kur nuk jemi gënyër që të mos gënyemi edhe sot, kur do herë, në shdo kohë në shdo rast, Shqiptari është gënyër aqë për e vëlezëvërët e tisa dhe për të huajve. Neve dhe arsyja ma e vogë nga kandis e nga mbush mëndjen dhe aqë sa vlen batërdia dhe prishja të nësjel ndër vete. Por, kur të nga vinë mënd, nuk e hanë asë qenë. Pendojemi dhe i bjem kokos kur zogu ka shpëtuar nga duar tona, por nuk është vetëm kjo e keqe që nga prish në e shqiptare. Edhe kombet e tjerë janë gënyër dhe gënyen, ajo që nga shquan neve është se pësimet nuk nga bëhen mësime. Arrojmë të shkuarën me një frastë të ndyrë eqim dhe bjem prap në graçkat e para. Me këtë mentalitet, do të mos mundim kur të bëjmë një shtetë serios. Sa kohë që ne besojmë, edhe ku në thonë se fluturon komari, letë mos presim gritjen tonë sociale dhe politike, se shpret për një populli që shë me sytë e ti vrasje, vjedhje, grabitje, e të kjia dhe tjera, dhe duartër ketë qeverin, kur i thotë ajo se ka kjetësi të plotë ka keqe më keq, dhe vëndi ju ka parë ditë më të herta se të sotmet, po të pakten, letë mos më burani, letë mos qërtojmë e të shajmë ata që përpikjen për një qëtësit vërtet, për një qëtësit të dalë nga shpiti dhe të shira, dhe jo të shkaktuar për e drurit e për e burgut. Në thonë se qëtësia më bretëronë në Shqipëri, e besojmë. Në thonë se për tre javë do të ndodhët një ekspert i financave në Shqipëri, gëzojmi. Në thonë se qeveria do blerë 10 aeroplan dhe japim me duart plot. Në thonë se për pako Shqipria do bëhet oksidentale, duart rokasin. Në thonë se qeveria shpëtoj shtetin nga një rezik i malë, e thërasin me tërfuqin roftë qeveria komtare. Në thonë se fluturoj gomari dhe ne e besojnë. Dhe dashur të leshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, kjo ishte me më e për sot.